Tani jemi në normalitet, dhe të thëtë që po kërkesat në fillim ishin shumë të mdhaja. Po kërkesat për pajisim e dokumentat që nga janari kanë shku në ngritje. Janari dhe shkurti, kështu që këtë vit kemi ngritje të kërkesave. Në 6 mujorin e parë të këti viti kanë aplikuar dikon rrëth 125.143 qytetarë për jetin eftime, ndërsa për të pajisim e pasaporta, dikon kanë aplikur 263.850 qytetarë kanë apliku për më pajisim e pasaporta. Kështu që kjo është totali 6 mujorit parë, po tani jemi në normalitet, të thëtë që po kërkesat në fillim ishin shumë të mdhaja. Edhe patëm një farë afati i stërgjator, ishte në pajisje me dokumentet e qytetarëve që deshme prit, po tani jemi në afati ligjor, po thuja se afati për pajisje me pasaporta dikon shkon 7 ditë pune, gjithashtu dhe për jetin eftime. Muaj janar, shkurt dhe ka mes i marsit, është flugu më i madh i qytetarëve për të pajisur me pasaporta, se edhe është liberalizimi i viza